ndreka. Po kisha të drejtun që thosha i bukri dhe o tja kur ka ardhur një Jugoslavi ishtë aty. Pikërisht këtu, para 50-51 vjetësh, kam parë ndrek lucën të gjallë. E kisha parë një natë përpara tek 7 çalianët, kishte një rol shumë të bukur, dhe më kishte parë për shtypje. Kur e shikoj këtu para teatrit, ndala këmbët, isha me një shok, e shikoj, ai ishte me një mikun e vet me biçikletë, një burrë me tipare të ashpra, me flokë të rëna, që lëviste gjithkohës me duar, flisë me një temperament. Dhe u befasova, po e shikoj. Dikunt, pak më larg, rrinte një vajzë elegante, me një par dhe sy, kishte shtrënguar gati si pabel. Edhe më thonë mua, kjo është gruaja e Ndrek Lucës. Më dukë shumë e re, Ndreka më dukë goxha burrë. Ky është kontakti im i parë me Ndrek Lucën. Ndreka është Ndreka. Ndreka ishte një karakter malësori, një malësori vërtet, një dukagjina si vërtet, me cilin kam jetuar 18 ditë mrekullueshme në Rumani, në javën e filmit shqiptar, vitin 66, ku ai fitoi zemrat e spektatorëve dhe të komunitetit shqiptar me atë buzëqeshjen e tij. Por emocionet e tij më të mëdha ishin kur mbas 18 ditësh kthehej dhe avioni fluturonte mbi Shqipëri. Dhe ju bërtiste duke i ranë gjoksit, të huaj dhe që flutu, ata pak të huaj që futesh në Shqipëri. Ky është dukagjini im, ky është dukagjini, a ju mbeti shqiptar, në radhë parë dhe dukagjinas 100%, po dukagjinas në kuptimin më të mirë të fjalës. Njeri i besës, i karakterit dhe i shpërthimit vulkanik. Dukagjini ku kështë lindur në Reka. Gjithë jetën, a i tha, unë rrjet nga dukagjini. Dhe bukra është se dhe i biri, po atë frasë. Përdor, dhe e bia që jeton në New York, kur vjen momenti, thotë rënjët i kemi nga dukagjini. Në këtu të ka lidur në fshatin Gjan, kjo hapsirë që kemi përpara, në lagjën Peqaj, familja Stakaj. 3 mujsh, 4 mujsh, e zbitin shkodër në prindë dretia. Mes të tjerave, Ndreka kujton aty kur zbritën, se kanë zbritur 3-4 muajsh, si që zbrisin thërmalsorët në Shkodër për të mbijetuar. Dhe Ndreka thot dikund që unë jam ndoshta frymëzim i Miguelit, e ka pas mësus, i lullit dvocë. Pra, ata malsorë vetëm Ndreka mbante si pas kujtimeve të këti që kam dëgjuarur, mbante të luma, do me thani, kanë qënë ca qizme, ca këput prej gome, të shqyera, dhe pikërisht ato janë të Migjeni, ka pas mësus të Migjeni. E qartë, po kras këtyre në këtë kohë, te ka i hyri edhe Buna, hyri edhe Rozafa, hyri do më dhe Kështjela, hyri edhe Madhështia, hyri edhe qytetaria e Shkodrës. Shumë. Do më thënë, aq shumë hyri në të, se ku do të gjenë të Ndreka pasionin për muzikën, po, e sidomos për muzikën klasike, ati janë zanafilat. Kanë jetu këto, këy ishte fëmi, gjithmonë marakli për libra, me ledzu libra. S'kishin në është ta bukë me hangen, i falëshin me i leke ahëmë i ati, Luca, këy ikte me ble libra. Këtë e di për i burë që ka pas karakteristikë. Manë i na thot, ka dash me dalë pilat. Tu janë organizu që faqet e para
një moshte të mive në cilët ndrek Luca është dalu i ka shpash shkëndia të para të talentit. Po mos valë edhe kjo bicikleta që i kanë gjallur të najsin? Bicikleta e famshme që na kujton bicikletën e ndrek Lucës, edhe këtu na doli një bicikletë për para. Tu ka bërë shkollën fillore, edhe e diti që kush është ndrek Luca? Që se njofim, unë po jo njof edhe ju. Pasioni i tij është miqtë teatri, sepse e kishte bërë teatrin. Se kjo ka marru shkollën e franciskanëve, dhe aty në shkollën e franciskanëve kishte teatr, muzikë, letërsi, poezi, atje ishin profesorët jashtëzakonshëm, dhe me thonë. A ishte një shkollë universale shkollë, mesme, një salon teatri, aty luash teatr, dhe Ndreka ka luajtur teatr atje. Dhe pasioni i fëmijës, dhe me thonë, i vazhdoj gjithë jetën. Kjo është ndërtesa e gjimnazit Ilirikum, Ndrek Luca ka marru shkollën e mesme. Gjimnazit Ilirikum? Ilirikum. Po? Ka marru shkollën e mesme, dhe ka qenë një përgjelli atë Gjeqaj, Pashkë Gjeqaj. Në basë qirimit, shkoj në Kroaci. Ndrek ka vajti për pilot. Po? Shdo në atë videj, nga vëndi ku flinin ushtarakët. Ka përcente edhe muret. Edhe muret i ka përcente për të vajtur në opera. Dhe ishte, si me than, Benjamini institucionit. Ai ati i rezervoj bileta, ai nga njerë hynte dhe pa bilet. Kur u këthyë në 28-ën që dijet mardhenet që undërpren me ishë Jugoslavin, u këthyë nga Kroacia, dhe nëna Lull të kujtohet se qartha? Nëna Lull, jo krenohej. Jo vetëm krenohej, pa tha. Jo, me është këthy i bornum e me dy valizha me libra. Po, vetëm libra. So. Vetëm libra. Pra, Ndreka kishte filluar të shkonte në një rrugë tjetër. Dua të citoj edhe diçka tjetër në rast se të kujtohet të mimi, po mua më kujtohet në kujtimet e veta. Ndreka thot, kur isha në teatrin e fëmijëve, ka qenë gjithmonë që fëmijë, siç ka qenë i priru, po. I priru për teatrin, po. Dhe fëmijët arrakat, po. Shumë i shkath. Nuk di Gjergji ndoshta edhe i ngjallc apo nëse tani të flasim për Ndrekën, që kur dola thot në skenë, edhe kishte një rol si hamall. Jo, i bënin çfarë, po. Kishte një rol hamall. Po. Dhe me mustaqe. E dikush aty nga njerëzit kështu e ironizoi, o hamall, tamam si jatës, jatë kështu puntor që. Edhe thot Ndreka, më ka mbetur, më vran, më mbetën në veshën e detyre, edhe në jetë sikur i sfidova, sikur i realizova ato ëndra. Shumë herë kujtonte këtë moment. Po. Shkeni mundësi e tash me në pengur, tash nuk ka 10 pengur me shkuat, jo shkoj e vdes. Pra ndaj, ma jep një mundësi, ka që gjanë, që se sec, vetëm një disa keni ndorë, ju mund të më vënoni, por të më pengoni kur, po ka që i vendosin, ka që i dhëmë. Kur s'keni mundësi, vetëm dhe të më vënoni. Jam liru me urdhën të veçantë, do leon të flutërim me i bicikletë, që s'pënda është da të kur bicikletë, Fitova të kësion, i ku bicikleta, ku përplas asilet së di. Qa thot, dhe shkojmë të hatër. Ka në kujtimet e tia, ka diçka shumë interesante për hotel. Mbaroj monologu një heshtje, ndoshta 3 minuta. Që kërin të në këmë dhe asë një zbëlbëzonte. Dhe papritur një duart rokitje suhishme. Do me thëm pati një ndalesi ndrekës i ngriuzë.
Zëmërasim dhe ta. Me bukur është se regjizori Kriçko thotë, në qovë se ju pyet ndokush, a keni jagu këtu në Shqipëri? Mund të thoni me plot gojë, po. Jagu në kemi. Jashtë në kemi. Mban të ditarë, Ndreka. Të ditërisht, për gjerat që e shqetsonin ose për gjerat që i dukeshin. Jam midis të tjereve në këtë ditarë, thotë, Top Ndreka, unë dhe aviacionin e doja shumë, por si shduket jo më shumë se fluturimet nga një personazh në tjetrin? Është vërtet, me ta jetonte. Pra, rruga e Ndrek Lucës, rruga e bukuris, por edhe vështirësis, si që erdi dhe letra e 1954-s, dhe ku i komunikojnë... Po, 12 maj 54. Dhe këtu ki parasysh, se çfarë thonë, midis të tjerave, aktori Ndrek Luca ka mungesat të mëdha të formimit ideologjik, ka manifestuar pikpamjet huaja në kolektiv. Mbore po të lëri të gjitha të përjashtoj në teatri dhe të shkonte jashtë Tirane dikur dhe ja hoqën rolin të zëvendësohet. Pra, ishte rastësia që Betris Pahiu nuk e ndërpreu talentin e Ndrek Lucës. Tani zot po pyesësh mua si u njojta, kemi punuar në një obor. Unë, balerin, kërcimtare, si queshin atere. E fillova 13 vjeç. Dai, kur hyra unë ishte një aktor që sa po ishte zbuluar dhe vazhdimisht po merte kryerorja. Po cili është ky me gjithë këto kryerorje që neve, bas kujtave, shikonim provat generale të tyre. Ai kishte atë palton e famshme, që, e çuditshme, nuk ishte e kthyer palltua. Pallë që kanë palltot ushtarake, po i binin ca fije. Ky aktor që po shkëlqen me këtë pallto, kështu shumë interesant, logjika ime, dhe shumë i thjesht, me një veshje të tjerët ishin shumë më të veshur. Tani ky, që nga qenë ka dhe i talentuar, se po merë, që nga ka që i thjesht një merite madhe, për mua, moshën time. Sepse që të gjithë e dinin që unë isha e marrosur, shoqëria e ngushtë. Dhe veni thonë një elektricistit që, të teatrit, që ajo gose vogël, është e çmendur masë. Si duket ai do t'ja ketë thënë Drekës me shaka kështu. Edhe ai më kap një natë, do t'aj dinë që këtu e shësirë, një shtyllë atje, është vajta një herë. Mimi do të thrasë, thamë. Edhe ajo mbeti, slejon dhe njëri që triste, Mimi vetëm ai, të tjerët një mika. Edhe unë të dua. Unë barova, ngritha, desha të ikja me vrapë, se fjala edhe unë të dua mu dukë shumë fyse. Unë mendova të ashtit, gjithë e din që unë që nga me marosur, do me thënë bas kësaj figure. Ky duhet më thoshte, Mimi unë të dua. Ajo edhe ja, edhe një njavë, unë si isha kërkot. Edhe vetë kërë fidova ishe i ri dhe pata faqë që u futa në dekadën e parë që shumë e thatit popullorë, si Ljoro Kovaci, Mjalt Popi, Naim Thrashi, Pjetër Gjoka, Pandi Stilë, Nikola Panajoti, Sander Prosi, Prokop Mima, Besim Levonia, Mjalt Stefa, pastaj të tjerë si Kadri Roshi, Maria Lugoreci, Drita Pelingu, Liza Vorfi, Suleman Pitarka, e sa sa tjerë shokë që të më falin që kujtojë, Gjën Karmin e të parë teatrit. Votre huaj u vunë në Shkodër, u vunë në Durrës, u vunë në Tiranë. Edhe dëgjoj çfarë thot, një nga personazhet. Po. Mos kujtoni se nuk e ndjej peshën e rënd të kësaj jete. Edhe unë kam ëndrat e mia të varrosura. Por hesht. Përderisa jeta zhvillohet jashtë vullnetit ton, murit me kokë nuk i bie. Po, këtë pra, njeriu. Po i thoshte personi. E i thoshte një personi. Negativi Demek. E Demek po i ka shkruar Ndrek Luca. Po, po, sigurisht. Njeriu i botës së re, po brehet dita ditës më keq se unë.
si është kundër parulla. Kokë forësia jote si në punë askujt. Hënz me të. Rallët janë shtuar. Na duhen armë. Dhe për Shqipërin që t'plaqin syt as Shqipërit fare. Oba. Hesht! Ti nuk do as njëri përveç vetës. Por dëgjo këtu. Mua mos me duaj. As këte qyqe këtu që i lëthin dheri sa të rriti. As nenën të në o haram. Por Shqipërin ta duash. Ti gjën, ta duash. Ska rrug tjetër në të trosh me nërë. Mos u tremë, Rudin. Erdha me thirë, se mas pak do shkojmë me than Ruzaren. Mirë, të më parë. Ke ka qkohë në qelë, e së të pash një herë të gëzume. Së të pash një herë të busqeshësh. Noshta Zotim në shkonë për mëkatet e tjerëve. Jo, Rudin. Zoti ka mëshirë edhe për matë keqin, jo ma për ty që je shemull, urtësie, binjeje. Nuk e di. Dhe gjë këtu. Ti nuk je budala? Nuk e di. Ta them unë që nuk je. Ti e kupton qëllimin tonë? Nuk e kuptoj. Ne po shkojmë botën e lirë. Transmeto vetëm kaqë. Nuk kemi nevoj për armë. Rrugën për në kinematografi e filloj një krye rol në filmin dhe tyre posaqme. Donë se ishte debutimi ti i parë, quditërisht nuk ndjehi mungese për vojës. A i hyri në kinematografi si një aktor komplet që zotëron të edhe ato elemente dhe qantë të aktrimit kinematografikë. Gati për gjërim, ndrek i thash jepja robet e të i sambisit. Po pse, tha, për të bërë të skenën, i thash që t'i thash. Unë, tha, unë nuk e baj, tha, po unë kam qenë aviator, mërë, tha. Unë kam qenë aviator, tha, unë kam qenë këshu, e këshu, e këshu, e këshu, e bërë. E, ka një rolë të mirë dhe të këtë filmi Gjurma, po shte një episod dhe jashtë zakonëshëm dhe hoqëm. E rigjiruam, po, me një kontekst tjetër. Aty në një thrashe im ka bërë për shtypjet madhe. Ishte shindje eklektike në atë kohë. Për filmin tje ke parë, po ishte me fort, kuptën. Ky lënë të iti, lënë të tjatin e doktorit të naimit. Edhe ishën kundërshtimet birin. Për ato idealet, si me ndonë të këj përsocen të pastër njëri u njërë tjetë, po dhe kupton të që dhe djali ka të drejtë se ka nërshuar kohën, një përplasje me distyre. Një përplasje atil që 11 minuta vetëm në një plan, me karele, me këshua, kupton, një herë për më provë, së fundi, që ditërisht të dy e tha vunë, vuri kokën këj jati në gjoksin e të birit, i përgdheli i kokën këftonë dhe i ku me lotë në sy. Stop, kaqë, heshtje e përgjithshme. I ku ndreka, i thësh, na imit ishe i mrekullushëm. Jo, unë, tha, ndreka më solli në këtë gjendje, tha. Ishte nga njëherë ndreka shumë i fuqishëm, i të brendshme dhe të quditshme. Një për këtë episod në e hoqëm. Kjo është zona ku Ndrek Luca ka kaluar pjesën më të bukur të jetës së tij, qoftë edhe familjare, qoftë edhe artistike. Këtu ai krijoi familjen. Këtu lindi Rozafa dhe Gjergji. Këtu Ndrek Luca provoi të shkruaj shtatë çalianët, botra e huaj. Këtu u bë i madh Ndrek Luca. Ishte interpretimi i Jagos që i dha atij një emër të madh. Këtu janë edhe rolet e para të kinematografisë. Një zonë
shumë e veçantë. Këtu, Drek Luca me bicikletën e tij, çdo ditë shkonte dhe vinte duke përsëritur drama, tragjedi, fate njerëzish. Nana Lull vishe i gjysëm qytetare, tre qerek, një qerek qytetare, tre qerek, mbante divizin e saj. Të Krajinës. Të Dukagjinit. Edhe takimi u bë para kryeministrisë që është sot. Më pa, tha, ti kërcem, tha. Cip, nuk e di si thot nga veri o poj, tha. Po gruja duhet me ditë me latë, di me latë, i tha. Di me ba buke gjela, a unë as buke gjela, as të lari bënë dhe mamaja, di tha. Nuk mund të thosh as po, të gjeja, as jo. Se ishte e rëndë. Për një grua kjo. Më thotë në reka, se që thotë në rekës në vesh, thotë në reka, hecë sa hapa, atje, thotë dherit e pisha. Hecë sa hapa, dherit e pisha. Ja, tha. Ju qoftë për hajër, tha. Unë du me shku ke treni, tha. Po i të vishte mamaja, i thash. Të takore, ja, ja, ka nevoj, kemi ko për ato punë. I thash në rekës qartë, tha në vesh, nana dhe qari the. Më tha, tha, jam dakord, kam më t'i paska të forta. Kulmi, e kulmi, e, i paska kam të forta, do me thënë, kushe do ketë energji, forcë për familje. Kjo ishte që u publikua, pasaj të fejuar edhe. Dhe kur lindi Rozafa? Erdi në Nana Lull, ata donin djalë, gjithë veriu. Ndoshta gjithë burrat shqiptarë kanë dëshirë për mashkull erën e parë. Edhe Ndreka duhet ta kisha dëshirë, për Ndreka më solli, o Zotë, që kodë nga Dukagjini, maloke quenin, malsore quenin, me forma këshu. Shoqëria, si jo, një burë që tjetë elegant, kupton dhe një elegant dhe një këshu, mundet tjetë e pranushme t'i bjerë gruas dy të rëndafila. A i Ndrek ashtu. Dhe me një tuf të rëndafila ashtu. Edhe pru më fëmirë në priste në Nana Lull, të ashtu me gjithë maman. Unë shumë e shqetsuar se shdo thotë, vajzë. Ajo e pa, syti pas ka gjitha. Ti nuse, më tha mua, duhet të dish një gjë, urdhëroj, thash. Fisniket e filloj me vajza. Bile këshim gjetur dhe emër. Kësh gjetur Ndrek? Po, Rozafa. Po, pra, Rozafa. Se të këtë dy fëmijët, a i ka, emra ti ka të përzgjedhur në kuptimin të traditës? Të a, jo, adetar. Adetar. Edhe këtu është i përveçme. Ti do të më thuash mua që është kjo e përveçme. Adetar, model. Emri im ishte shumë i rëndësishëm për ta. Nuk lejonte asnjëri me bë shkurtim të emrit. Nuk kishte asnjë nga shokët, shoqet që kisha lloj-lloj emra shqiptarisë. Rozia, Rozafa, shumë lloje që sajonin, siç është mosha e adoleshencës, nuk pranonte. Po kjo kështë të bëndu me madhështin, apo me simbolikën me... që përvajson dhe emri? Emri, Rozafa për të... Për kanë shumë rigoros do punë e kratosh në përgjimë. Ishte i paprekshëm. Qke? Përse lagosh? Asë qa? E nëse qkeni? Qarë do në përme i do në falë? Mos ki turp, dashunin e vërtet e lejon e lefeja. Ishim në prag të fejesës me Dimitrin, mm-hmm. Edhe rindëshin në një palat me Ndrekën të rruga një maji. Po, kam që, aty ke farmacia. Pa, te farmacia. Pa. Edhe ne po shkonim, ky kishte blej diçka Dimitri për çun dhom, domethënë preteksta, nuk e di. Edhe kalon Ndreka, pash Ndreka unë ngela. Miholica sy domethënë shigjet, domethënë që ti domethënë
Un me herë i thash Dimitrit, po thash unë Ndreka. Po s'ka që e thash qaka tha. Më vonë pasaj ne kuptohet komunikonim, sepse ishim në një palatë dhe shkonim për vitri, për... Dhe më në kishim, sepse e thash ishte a i mante traditat më të mira të asaj treve. Se e mërzit e Skender? Nuk e mërzitur. Mos falkot, je i mërzitur. Në mirë gëzohu, ne e shpetuam. Ma punuat keq. Keni lozur komedi me mua. Ashtu e lypte puna. Mosëm në dhe. Të të dalë mirë. Po puna e komisarit. Ti me të vërtet je përsëna është komedi e mërdjan. Po puna komisarit ishte ljojë! Vërtet në reka ishte buri nërshëm. Kur themi nërshëm, në të gjitha kuptimet i nërshëm. Se fjale i nërshëm, në i herë se si t'ingon kështu, si pak si e qudiqme. Po nërka vërte ishte një buri nërshëm. Fjallë pak. Fliste i është zakonisht pak, ose as pak. Dhe punon të shumë. Kishte një forcë fizike të jashtë zakonshme. Dhe unë them që nuk i vinte nga muskujt. Së s'kishte qenë sportist kur, po i vinte nga temperamenti. Kishte një temperament jashtë zakonshëm. Nuk pushonte i 24 orë, 24 orë, duke punuar, duke punuar, duke punuar, duke lëvizur. Dhe çuditërisht hante shumë pak. Për qile për le, këto ka të rasti i bora. Ma që në dërgohen ma jashtë, s'po e marrin veshë ku po përfumojnë. Ndreka ishte një karakter i fort, një karakter agresiv, për të ujse. Mirë po kjo e bënd të mirë rolit, edhe unë dojnë atë nga smonjë në këtë drejtim. Thashtë Ndreka nuk kemi në regu. Pezullova gjerimet, autobuzi në Shkodër. Në autobus, i dashur me vlanë, a i ishte si natriumin nuj, kërë edhe natriumin nuj, që bëjnë atë ato cizdo dhe shpërthen, e njëtë ishte, qëm kashare nga zdo drejtim. Kjo shpifje! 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 Sepse të rritë sot kanë filluar të lajthitin. E di gjove që bënë demonstrat? I petë vërë dhe arrestimet. Do të hash buk, ullë kokën dhe punë. I da hinde. Po për bazari nuk po bjem në i di? Zoti Lam. E ma e zda. Unë të sola kalim. E shë, e pasaj. Unë nuk të sola për batjeva. Mirë. E zdeshe. Misër. Jo gjithë misër kërkoni si kur kishe hambaret italian vonë këtu. Mirë, po deshet mja përsh pare, unë s'them gjë. Pare? Po unë nuk jam bankë, marbirë. Tradicional është edhe modern. Po të krasosh interpretimin të Arturo Uje, a i bën një interpretim fantastik. Është krejtësisht tjetër dhe është brejt janë, më në them, që manë që ndrim në i personajit dhe kryon krejt një plastik tjetër, një të folur tjetër, një, që të them unë të, një karakter krejtësisht tjetër. Misa u foli shefi? Aaaa, a për përësi! Lapi me pra! E mos nisht një dhe dorashka, mos në kurseni! Kam një rol në filmin që po gjerot Balada e Kurbinit. Shkru nga Vath Koreshi, regjizor Kujtim Qashku. Ka nga ata që me zi presin që unë të vdes. Ka nga ata të e të rritë për pushtet. Që androjnë vdekjen time. Njënë edhe këta këtu. Që unë i kam zgjallur me dorën time. Dhe të tja u shkortoj kokat. Po me këtë dorë. Qështë? Një fërmanivi, pasha. Është urgjent me tri viza. Pra kjo kam bëjmë skenën e fundit të filmit, Balada e Kurbinit dhe
siç e shihni, do të them kryesisht është një skenë që lidhet më tepër me një moment të themi që përfitoj nga rasti t'ua them nga një intimitet që kisha me aktorin Drek Luca, sepse po të shikoni gjestet e skenës, janë pothuajse shenja tipike të diktatorëve, ë ishte tipike gjesti i Enver Hoxhës me këto plëmbët e duarve që luan, është një film pra i xhiruar në kohën e diktaturës. Dhe kështu që intimiteti im me Drekën ishte që të konfesonim tek njëri tjetri që ne na duhej të përfitonim që të dërgonim një mesazh saktuar shoqërisë në cilën jetonim, që si artist, qoftë unë, qoftë Dreka, për të ditur që në fund fundit arti, fuqia e artit, siç është dansi që bën në këtë rast Timo Floko, qoftë i drunjt, gjysmë njerëj, gjysmë i gjallë, është shumë i fuqishëm se sa çdo lloj diktature. Dhe kështu që vetë dansi i Timos e përmbysja e Drekës në kushtet tjetër, por thjesht përmbysja e një diktatori. Dihet se ka artista që ecin gjithë jetën deri në fund, si vdesin, ka që ecin, do të thonë, distancat ecin me distanca të ndryshëm, kënaqen edhe rrin një vend, dim, rrin aty, ka mandej që meten për sritjet vetvetes, këto që donë me zjarë veten në përmes të personajit, me abon vetes me synë, si thoni fjallës. Këto kanë jetën të shkurt, edhe e dini, fërtë mirë, e i keni parë vetë, kur thoni, në më ka mërzit, që është e që të mërzit? Sepse, nuk ka punë se rol negativ e pozitiv po në rënë, pa puna kur ka lënë prej personajit negativ të pozitivi, qëfar bjen, jo tekstin e autorit, po si personaj të negativi, prej negativit negativ, qëfar të rejet ka kë? Kë e tjetër kë negativ, tjetër është kë tjetër. Ka tiparet e veta, ka jetën e vetë. Si mund t'jem do m'pali me Pjetër Mustakuqin, për shemë. Ose ndrije, u i flehasin sve. Dreka mbetet një nga aktorët më interesant, përsa i përket sidomos këtyre shpërthimeve emocionale. Është shumë vështirë të gjesh aktor emocional. Do të thosha se me Drekën unë kam punuar dhe në teatr, po kurse si me këtë lloj mënyre pune që bëra gjatë filmit Udha e Shkronja. Në fundja të kjemi vetëm, zoti dhaskal. Lutju zotit për mkatet e tua. Po pse o njeri? Ti njeri të dorën kundër kishe së shet me paullësit e tua. Urdrit shetit nestor është të vdesish. Shqipja që do zotrote e shgjuhe malkuar, e morë vesh tani. Falu që të shpeto shpirtin. Kur dha Udha Shkronjave, po sa marrë i filmi, ra telefoni dhe dola, ishte një vajzë e vogël që po qante, edhe më thotë, gjagjë Dreka, pse në vrave mësusin? Po unë i thash më i... Pas gjagje, unë nuk e vrava, në avran, në dërjot. Po unë qava, thot, edhe unë qava me ty. Këtë moment nuk mund të ri pa kujtu se lidhet me artisin ton të nëru me të dashën Sander Krosin. Ju, o të pape, thunë që pirë. Nuk është ai që njerëzit e njohin. Është jashtëzakonisht i butë. Edhe unë, nga që nuk kam qenë në Varim, për mua akoma është i gjallë. Edhe akoma të gjitha imazhet janë shumë të gjalla që unë nuk i ndaj me njerëz të tjerë. Nuk i tregoj ato imazhe që kam, nuk mundem dot. Për mua është shumë e vështirë me disuruar baban tim. Një ditë shkoj në shtëpi, si duket, do kisha një shenjë, pak i gjakose.
edhe më thot, ku ishe, thot, qka e bëhë këshu? I thash, arva, thash, pati problemi shoku im, im niku im edhe më desh me hy. Au, thot, po shumë miq pas ke, thot, se ke ardhë dhe para kaq ditëve, ke bëllë këtë, ke bëllë këtë, ke bëllë këtë. I thash, po qa me bëjë, thash, kam. Qesh, më tha mu, një jo, thot, se unë s'kam me kënë, thot. Vesh maj e vasën vesh. Ne e mëdhësh këtë jetë me i mikë, dije që e ke mëllë burin njerë. E ne ke fatë me mëllë këtë jetë me dy miqë, dije që e ke mëllë dhe burin menqëm. Duhet, Abinak. Po si? E ku ta gjenj shkopin që të mbështetëm? Qeti mbirë. Mandaj kryetarin porositi me të thani. Je thuj frokut në kjo se do vënosh kej për ta gjetë letrikun të shpija. Jo, për bez dritën du me enez vetë të shpije unë. Shalë. Në cilë në domë kanë zëtuë. Këtu ka shi idejet, po në ma shumë kam mendaj me ty se atjes një kërkan. Këtu ma prejshë synin demonstratë. Demek, donë të me mbrojt flamurin. Janë zhdukur e fash për delikates. Sepse i kanë gabitur, mund hum të raje dhe oficerve cilesh. Qumar, djali, qumar. Zbresnja? Po. Dhe që, ku është flenë në odin e dytë? Donë Albani. Një eroj e qeshi në ndër, tjetër thirë i vrasje, sa të dy usgjohen. Najta dhe dëgjoha, u falen, dhe përsëri i zuri gjumi. Jo, mos më në më gjatë. Se kështu do marrosemi të dy. Po duk, si kur një zethë iri. Nëre ka ishte Macbeth katonar. Aqësat katonar, malëcor, i fort, që vend të ligjin. Allah sa bukur, ku e gjeti nëre ka me batë Macbeth alë bukur? Nëre Kluca ishte një madhë nërmatë mbajtë. Kishte një zë të mrekullushëm, dhe me një potencë vokale të jashtëzakonshme. Të kujton René Clairin kur thotë që një aktor duhet të ketë tre gjëra: sy, e para, sy e dyta, sy e treta. Syri i shprehjes i hapi perspektivat ndrej Lucës. Po veç kësaj, ndrej Luca ishte njëri që çdo gjë bënte me pasion. Një aktor tipik. Vital shumë në kishte një ekspresivitet të brëndshëm që nuk e kishte as Sandri, që ishte nga dalt, as Kadriu i cili ishte i thellë, as Naimi që i vrullshëm shumë, po ky kishte vrullet veta të caktuara, të cilat i futi edhe në lojën e kinema me shumë guxim. Nuk mund të guxosh në kinema të luash me penelata të trasha. Ai nuk pyeste. Pastaj Nreka ishte i veçantë edhe si artist, si karakter, ndryshonte. Akoma nuk ka dalë një, dhe më dhe në themi që i barazon parametrat me këte artistë, dhe më dhe në të malë. Për një komqë mund të zjeshe. Nuk kishte një komqë në atë gjupin e ti, më tha mua nuk gjeroj o za, duhet komqëa. Për i thash, nuk e shikon njeri atë me ekranë se janë sytende që do të duken. Pa komqë s'ka gjerim. Me mua, për që dhjeshe, ka patur marrëdhënie shumë të mira.
më afroheshe, më thoshe, mos i dëgjoj regjizorët. Ki kujdes portretin tim, dhe në qose ata thonë stop, ti vazhdoj se unë të vazhdoj gjërimin. Dhe në dy të rase, kur shikoni materiale, thosh, he, më i thosh regjizorëve, shikon, ja, ajo, merita Ilia që ja i vazhdoj gjërimin, edhe ju ata e montuat. Kujtoj tash në këtë rast dramën Baca i Gjeteve. Një dramë shumë e bukur e Fadil Krajës, e vume me mjeshtri nga Sarafin Fanko, po lujt jashtë zakonisht bukur nga Andre Kluca. Dhe ne patëm fatin në të dhjetën që të ftoheshim nga Kosovart në Kosovë. Ne e kemi dhënë atë shfaqje në gjitha qytetet e Kosovës. Po mund të pyesish sa orë ka zgjat një shfaqje? Shumë. Sepse fillon të shfaqja, hapej si pare dhe ndreka ishte në skenë, po a kishte mundësi me folja, ja. Sepse publiku fillon të ndurë të rokit dhe ka shumë, nërek, lu, ca, shumë edhe detyroshe, ose personeli i Kosovës, ose tonë me mëtë si pare në medalë për para publikut, e me i thanë, po në lenit pak të në të fillojmë shfaqje. Dhe momentin kur në rekluca thonte në shfaqe që a jeni me mu më rëbac, u qonë të gjithë sala thote me ty më në rekluca jena. Shta shalja të është bu, 1985, tam edhe parkon taman me kërimin e edhe këtines të atër, edhe ka vazhdu deri 1967, jebre të regullisht, du me thamë, afro 10 vjetë, ka kemë repertorin e teatrit. Pra dhe i themun që i ka lan një emër teatrit, pa mjerë. Edhe unë mendova që ta rikthejmë atë emën edhe njerë. Po, natërisht me një kandështërimi të ri, ma të fosë. Më kujtohet se sa me pasionet dëshirë foli dhe recitoj në mbledhjen përkujtimore kushtuar poetit ton kombëtar Gjergj Fishta. Vendrova e mreks për të recitu Fishtën. Nga emocioni shumë i madh, mreka harron një varg dhe 4.000 njerëz që janë pranishëm në kori e thojnë vargun që harron mrek Lusa. Ka që një moment i jashtëzakonshëm që mund ka me kara rastit të flas me poet amerikan, me poet anglez, kur ja them këtë rast, që janë 4.000 njerëz që thonë një varg që harron aktore, ato manitet që si mund të ekzistojnë një lloj poezie dhe një poet me këtë reputacion. Ajo periudhë ka qenë kaq e ngjeshur për drekën. Gjithë natën shkruante, o i jepte përgjigje gazetave, o bënte poezi. Midis varezave të kirit u derdh gjaku, u hap gropa që shkodrën përpiu, atë qas nisi plumbi, burgu dhe laku, që pamshirë gjithë Shqiprin e nxirë. Mi kanë kaluar 20 vjetë. Në janar për 20 vjetë plotë. Mund të them që nuk më duke 20 vjetë. Më duket sikur ka ndodhur para pak vitesh. Sepse jo nga që shoh filmat e ti, se filmat e ti kur dalin e mbyll televizori. Ndoshta nga që shoh të birin për dit. Ndoshta nga që shoh të bijen një qik më rall që më takon të vete në Amerikë. Do me thamë, janë në lloje të ndryshme dy ndrek, dy pasardhës. Në karakterin, jo sigurisht plot, se janë një përzierje, por në gjërat thelpsore, janë shumë punëtorë,
jashtë zakonisht punëtor të dy fëmijë. Do me thënë, është një trashëgimie plot në pikpamje të punës, të dëshirës për punë, të vetmohimit për punë, dhe një karakteristik tjetër. Që ndreka aq i zhurmshëm, aq dikush mund t'a quante të vrashtë, kishte zëmër të madhe, edhe ishte tmerrsisht i butë, më shumë më i butë se unë në momentet saktuara. Po, për mua është i pranishëm gjithandej. E ndjej gjithandej. Kur dua të marr ndonjë vendim ose kur mendoj për diçka, gjithmonë them, si mund ta kishte zgjidhur babi këtë punë? Nga ndonjëherë zgjidhet me pasion të madh, nga një herë zgjidhte, domethënë, me qetësi. Vitet e fundit isha më i qetë. Vitet e fundit ishte tjera probleme, kishte problemet e Shqipërisë. Edhe në telefon flisë një orë, vajtëm në këtë mbledhje, bëm këtë mbledhje, këse këshu se Shqipëria se do bëhet, kjo të do bëhet ajo. Një pasion i çmendur. Gjithë ata kritika se ke pas në saqi për të kalumen. Një për një socialen për më të lumë. Jetë i gjatë të bërë një akoma për një. Ke ndëru vetin, venin edhe të lumë. Allah të lumë. Një rivi mirë në rekluca është babaj i rolit të keqë në kinematografinë shqiptare edhe sovrani i realizimit të karaktereve të botës marsore shqiptare. Nivelin e roleve të tinë kinema rallë kush e kari në vlerën e transformimit në figura. E kupton dhe fanë mirë se arti aktorit është arti transformimit. Nreka bënte, ishte i përvetshëm. Me një energji të pashtershme krijon të figurat jashtëzakonshme. Në Reklusën, në menjen time, është një lloj Jack Nicholsoni shqiptar, me natyrën e tij, me mimikën e tij, me ekspresivitetin e tij etj. Dhe për momentet janë aktorë jashtëzakonshëm. Sa i jep të shpirtin, i jep të zemrën, i jep të çdo roli tamam është protagonist apo roli kryesor, të gjitha kanë qoftë teatr, qoftë në film. Është i papërsritshëm. Aktor i madh, i fuqishëm, i shtyllë dhe fuqishëm për teatrin dhe për kinematografinë. Ndreka tek unë kishte këtë lloj specifike, domethënë do duket në një moment sigurisht tërkon në temperaturë 42 gradë, tërkon i grindur, bu ishte procesin më i bukur krijues që e kishte. Në sytë ti e ke pa njerëzinë e botës, e ke pa edhe egërsinë e botës. Merja një filmet dhe shikojani. Po të shikosh skenarin e ka të shumë të reduktuar, rolin e ka të zgjeruar, edhe është merita. A mund të më tregoni qoftë edhe një rol që ai nuk ka shkëlqyer? Bile dhe ditën e fundit, ashtu erdi, buka këtu, torba këtu. Mima keni marë buke, mi marë, i thash. Po ja qoj, thamë suses në artë, thamë, mos dalit blej buke. U këthuje në shpi, ndodhi ajo që ndodhi. A ke një valium, së përqar valium, i ndrek, i thash, ku të spi valium, i thash, në mes ditës do valium. U shtërin minder, dy amënet e la. Në lidhjet shkrimtarve, jo, në mënyrë të bushme, në nëziri nga shpia ime, që ndi si kur e ndjente që a i vit ishte i fundit. Edhe duhet më vini që leshe në kokë. Erdi pasaj Shkodra bëri mrekullin, që i buri një flamur këtu, fjongot, madhe, ku që zi. Baba gjitho vite punë që pasurjet kam leon, tha, dy divan gjirokastë, tha, ti pëllohesh e munesh edhe me qesh me këtë punë, tha. Po jo, pa, pse thukë në fjarit. Në jodha, kam lënë pasunit madhe, kam lënë faqen e parë, e unë s'kam me kënë,
e kemi i kujtu këto fjallë. Ashtë të vërte si kej marrë në të keshe? A i më përgjegje, si the? U i thamë, fëllë mërë, ashtë të vërte të përja? Kush ta tha? A kush ma tha e kapa, për zverkut edhe file e futa në dhëmë. A tu i më dhe në filoj mirat desë. Hape, bëm, bëm, hape, e? Nu, hape nu, hape nu! Edhe me këtë trukite, mazit mërziti, dhe ty përdit hape nu, hape nu, hape se përsi dhe përdhe këtu ka të rafti. Dhe nuk më lara ata, të natyut në rëmëzove, hape dherën që ta kapesh për mira, a dhe iko dhe përtiti, po kjo ishte!